Presidenti Amerikan Trump ka vendosur që Elon Musk të mos ketë akses në planin e një lufte të mundshme me Kinën. Trump argumenton se ai ka konflikt interesi për shkak të interesave të tij të biznesit. Elon ka biznese në Kinë dhe ai mund të jetë i ndjeshëm ndoshta ndaj kësaj, tha Trump të premten. Trump më parë kishte shmangur pyetjet rreth konflikteve të mundshme të interesit të Musk, duke thënë thjesht se ai do të qëndronte larg kur të ishte e nevojshme. Deklarata e Trump u bë pas një vizite 90 minutëshe të Musk në Pentagon, e cila ngjalli jo pa kërshëri. Presidenti amerikan theksoi se Musk vizitoi Pentagonin për të diskutuar uljen e kostove, një çështje me të cilën ai po merret përmes të ashtu quajturës Departamenti i Efikasitetit Qeveritar. Ndërsa Musk, kur doli nga Pentagoni, refuzoi të përgjigjej nëse kishte marrë një informacion të klasifikuar mbi Kinën. Ishte New York Times që trazoi ujërat pasi raportoi se Musk në Pentagon do të informohej për planet sekrete të luftës për Kinën, gjë që Musk dhe presidenti Donald Trump e mohuan. Musk e quajti propagandë të pastër, mezi pres ndjekjet penale të atyre në Pentagon që po nxjerrin informacione të rreme me qëllime të këqija në New York Times. Ata do të gjenden, shkroi ai në rrjetin social X. Ndërsa sekretari i mbrojtjes Pete Hegseth bëri thirrje për një hetim mbi zbulimet e pa autorizuara të informacionit të sigurisë kombëtare, ku të përdorej edhe një test poligrafi.